sot na kushton e shumë. Mungesa e arkivistikës mirë fillt. Ndoshta një moment kështu që më ka shty është një thonje që kur gjithë njerëzit e kryejnë nga një punë të vogël, këtë e ka thonë Demoqis Patamon, legjenda e qendrisë së kombëtare. Kur gjithë njerëzit e kryejnë nga një punë të vogël, kryhet një punë e madhe. Unë jo pse nuk ka pas aktivitete tjera që mirë, po disa si kom njohë, disa si s'kom mujt mi kry, qofshin sidomos aktivitetet e natyrës fizike, unë kam qenë shumë i kufizuar në aktivitete fizike. Kështu që si lamim këtë koleksionimin e gazetave, si lami, kështu që ndër dijet e me që do t'i kontribuoj kombit me qëtë aspekt. Me qëtë arkiv. Me qëtë arkivistik. Arkivistika neve si shqiptarë në ka mungu. Arkivistika vonë kemi zonë me u morë me te, edhe pse neve sot na kushton e shumë. Mungesa e arkivistikës mirë fillt në Kosovë, për çështjen shqiptare përgjithësi është shumë problem që nuk ka guxu, nuk ka guxu në të aspektin nëse ka mund, por mirë po rrethanat e kanë tilla që ti s'ke mund për shembull, unë për disa ditë më ron dorë një dokumenti për 100 vjetë. Ai për 100 vjetë për histori janë shumë pak, e gotë të vetë si kur gjo. Mirë po, megjithatë, ishte në gjuhën se bokrate, unë nuk musha me deshifru, pse një gjuhën se bokrate një solide, edhe shkrimin cyrillik e një, mirë po, nuk ishte ujtë dokumenti si dohet, edhe ishte dëmtu, kështu që ishte i palexueshëm. Ishte fjale për kohën e këtyre caktimit tokave të fshatrave,